si shmjetet inteligjente do të fokusohen në segmentet rrugore që është me një sens lëvizje, sepse mjeti inteligjent nuk bën vetëm matjen e shpejtësisë së lëvizjes së mjeteve, sepse segmenti Tiranë-Durrës gjatë fundjavës dihet që ka shpejtësi të ulur të mjeteve për shkak të ngarkesës dhe nuk mund të vendosësh radarin për të matur shpejtësinë, por mund ta dokumentosh parakalimet e gabuara, absolutisht do të vendosem edhe mjetin dron për të monitoruar në ato segmente rrugore ku parakalimi i gabuar i një mjeti shkakton një trafik artificial, edhe ne do të jemi shumë të rrep në lidhje me këtë shkelje, sepse edhe nga vjet kemi eksperiencën që parakalimi i gabuar është një faktor kryesor që bën të mundur një ngarkesë të trafikut në mënyrë artificiale. Do të futen shërbimet civile për të pikërisht për këtë arsye, për të bërë të mundur evidentimin e mjeteve që kryejnë parakalime të gabuara. Drejtoria e policisë rrugore do të vazhdoj me mjetin inteligjent apo me mjetet e tjera në segmentet interurbane, në ato pika ku realisht është një problem rritja e shpejtësisë së mjeteve dhe burim ngjarjesh rrugore, si mund të kemi fatkeqësisht rastin e fundit në bypassin e Vlorës. Pa. Pra, domethënë të gjitha shërbimet jo vetëm të policisë rrugore, por edhe shërbimet e tjera mbështetëse siç mund të jetë patrullat e përgjithshme apo sektori i posaçëm i forcave shqiptare do të jenë në funksion të krahas detyrave që të kenë dhe në mbarvajtjen e trafikut.